600 vjet, rrënjët tona, rrënjët tuaja janë në Itali, e janë rrënjët tona, Arberia. Na kemi shumë shurbise bashkë. Shumë gjëra Kemi që na gjuhën, traditat e kulturën. Na ka 600 vjet që mi qelmi përpara. Në nëksosën, në basta. Kem bëmi më shumë. Ma më shumë mund të bëmi bashkë. Shqipëria, Kosova, Arberia, e gjithë diasporat, e gjithë jeta, atyre që foljen gjuhën, arbrisht, Arbrisht. shqip, që është po stes. E na sot jemi këtu, unë nga e para herë që vinë këtu. E po. Erdha gja Jo, nuk është. gjashtë herë, perché Frasnita ka marrëveshje me komunën e Lipianit, me komunën e Rahovecit e me komunën e Fushkosovës. E staj me Gjakovën. Quindi u këtu jam mbi shtëpitë time, si vëllezërit kosovare janë mbi shtëpitë tire kur vjen Frasnit e kur vjen Darberit. Presidentja na invitoi këtu e na ertim, si ajo erdh Në Kalabri. Frasnit, Shëmitër, Qërcet, të gjithë Arberia. Frasnit është sheshi i Kosovës, i pari shesh në Italit që është për Kosovën. Në Itali. Në Itali. Okej. E sheshi i Kosovës, e Frasnit. Presidenti Osmani zbuloi targën. Ah, okej. Para sa vite? 2023. Okej, në 2023, okej. 2023. Yes. U erdha këtu dhe ke para herë 2017. Sa vjet?